Studentët në Itali janë të vendosur për të shkuar deri në fund qëllimit të tyre. Sot ata u janë rikthyer protestave në Rom kundër ligjit 133, i cili u aprovua në gusht të këtij viti dhe që parashikon 1.5 miliard euro reduktim të buxhetit financiar për universitetet. Por në fakt, objektivi kryesor i protestave është pikrisht ligji 169, reforma në arsim e cila përfshin reduktim të stafit brenda 3 viteve dhe klasa të ndara për studentët vendase të huaj. Sipas organizatorëve, mendohet se në manifestimin paqësor do të jenë të pranishëm më se 100.000 vetë të ndarë në tre grupe. Shumë prej studentëve dhe pjesëmarrësve në protest kanë bërritur në Rom nga qytete të tjerë me autobus apo linja e kurudhore. Herën e fundit që organizuan manifestime të tilla, pati dhe incidente mes grupeve të kundërta politike apo dhe me policinë. Ndaj autoritetet kanë bërë thirrje që të shmangen përplasje të tilla dhe dhuna. Presidenti italian zbut klimën politike ndaj emigrantëve në Itali. Emigrantët janë një faktor force dhe freskie për vendin, ishin fjalët e kreut të shtetit italian, Giorgio Napolitano. Ai apeloi për një shembje të gjykimeve të vjetra pasi sipas Napolitanos, nevojitet një klimë e hapur dhe vlerësuese ndaj të huajve që bëhen italian. Duke vlerësuar historinë dhe gjuhën, kreu i shtetit u shpreh se duhen stabilizuar rregullat për bashkëtesën mes vendasve dhe emigrantëve, pa cënuar sigurinë asnjërs pal. Aktualisht emigrantët në Itali përbëjnë 3.4 milion forcë pune me një rritje prej 8.7% brenda një viti.